Ndonjëherë skuptoj veten. Kush të duket karakteri më i çuditshëm brenda shtëpisë? Ose më interesant. Vetja. Gjithmonë vetja. Flasësh për veten. Po jo, vetë duket. Okej, për vetja, un jam banore, vetja ime. Përveç vetes tënde, ta bëj shumë punë në rrugë. Përveç vetes time, nuk kam në një kësho që më duke si veçan. Jo, me gjithmonë. Se kur shtrihesh në darkë atje, i mendon për gjërat. Jo, sepse ju të gjithë jeni njësoj për mua. Këtë, ju doni të qisni gjërat, po vërtet ju jeni njësoj për mua të gjithë. Sepse nesër uniki dhe me ju do kem prap kontakt shpesoj dhe do qeshim me këto gjërat këtu që kemi bërë. Prandaj dhe thash Jona është e veçantë. Jona është e veçantë sepse Jona nuk mund të krahasohet me njerëz që këtu kanë ditë të tëra, që kanë lënë atë botën atje, kanë lënë punë të veta, kanë lënë gjërat e veta, keni merita të jashtëzakonshme, nuk diskutohet. Dhe njerëzit që gjykojnë, gjykojnë veten nëse na gjykojnë ne. Sepse të vish këtu duhet kesh jo vetëm guxim, po duhet kesh dhe një dashuri shumë të madhe për veten tënde, sepse po spatë dashuri për veten tënde, këtu duhet kesh besim. Jo dashuri, un besim atë kam përderisa u futa brenda, po dashuri, propriu ta duash Jonën, që mos të biesh viktimë e provokimeve, të mos biesh viktimë e situatave, të mos i marrë gjërat personale, të mos ngresh zërin, mbase një fjalë mund të lëndoj atë moment, po momenti tjetër vazhdon, jeta vazhdon, këtu çdo gjë bëhet kaq e brymsht, ato fjalët e rënda, ato gjërat, pse më the dy fjalë. Është pjesë e lojës. Jo, po ne jemi dhe adultë, kupton? Unë po shikoj që Bona po të bën një shikim sikur duket që do të bëj debat, po ja japun tani. Jo, ka problem fare. Ja japun argumentin tani. Bona, më thuaj. Mos e provokoj, Jona. Më thuaj, të lutem, momenti heqjes tripit të Jonës, soli pasoja, që i dha Oltës mundësinë që të hapte një zarf, dhe të qonte në nominim Luizin, Kjarën dhe Bledin. Pyetja ime për ty është kjo, si ka ndiku kjo, si u prit në shtëpi, ky nominim i bërë nga Ulta? Nga banorët përgjithësi dhe nga ti personalisht? Në fakt, po zihen të diçka, më kupton, por nuk është se nuk e dinim, sepse prioriteti është që Ulta të godet ty. Dhe doj që ti të ndihesh vetëm, arron që ti ke shumë këtu, shumë njerëz që të duan, të mbështesin, ke shumë miq, ke shoket edhe vetë, dhe nuk të bën të fort as Kiara, po të bën të fort dashuria që keti për të. Dhe nuk mendon që do të dobësoj, pa ajo po të forcon akoma më shumë. Ti thua që ai lloj nominimi do jetë si tip bumerangut? Unë mendoj që ajo do të bëj akoma më të fort, sepse nuk e besoj fare që shqiptarët nuk do përshafojnë dashurinë edhe një dy njerëz që vërtet i kanë dhënë dhe do t'i japin deri në fund dhe është një mesazh shumë i fortë kë. Jo, unë nuk po flas se kush ikën, se ja dihet që ik Bledi, jo, por po flas shumë. Jo, po flas për marrëdhënien tuaj, sepse unë pensoj që ditën e parë i kam thënë i thash Kiarës dhe e konsiderova në vend të vajzës sime dhe i thash do ndjekësh zemrën, dhe ajo ndoqi zemrën dhe ne jemi shumë flumtë për ju. Dhe ju na frymzoni, na jeni si dy zoj që neve në momentin që kemi një debat, falni, si dy zoj të dashuruar. Jeni një mesazh shumë i bukur paqe këtu në shtëpi. Ju na bëni diabetin unë normal e kam në gjak. Diabetin këtu vdiqa. Njerëz të dashuar, ne që kemi domethënë jetë. Basta Jona, basta. Basta, nuk di domethënë diabeti më ka ardhur.